Nga detyra do të shkargohen edhe drejtori edhe përgjegjësi paraleleve shqipe. Kjo pasi të konstatohen parregullësitë në shkollën e mesme kimike Maria Kiri Slodovska nga ana e Inspektoratit Shtetëror të Arsimit, deklaroi kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski. Por nuk dihet se për cilin përgjegjës bëhet fjalë. Gjatë bisedës me mësimdhënësit e kësaj shkolle, ata thonë se nuk ekziston ndihmës drejtor apo përgjegjës shqiptar në mënyrë zyrtare. I emëruari aktual është formal, i zgjedhur nga vetë profesorët shqiptar. I dokoku se konstatirat nepravilnosti, nëse konstatohen parregullsi, atëherë do të kërkoj shkarkim të të dyve, pra edhe të drejtorit, por edhe përgjegjësit për paralele shqipe, me qëllim që nxënësit të munden lirshëm të ndjekin mësimin, edhe pse mendoj se edhe tani nxënësit mund të hyjnë në mësim. Mendoj se nxënësit janë vënë në një gjendje për çështje të caktuar, prandaj ju bëj thirrje nxënësve që të shkojnë në mësim dhe qyteti i Shkupit shumë shpejt do ta zgjidhë këtë problem. Por nga Unioni i Nxënësve të kësaj shkolle thon se kthimi i tyre është i kotë. 10 mësimdhënës mungojnë, prandaj fillimi i procesit mësimor nuk do të bëjë asnjë ndryshim. Po ashtu mungon edhe dëgjuesia në për leximet të lajmërimeve të cilat lexohen nëpër shkollë, nëpër dokumenta, nëpër informacione të cilat jepen në shkollë. Edhe pse e kemi rritur numrin shumë më shumë se sa ata, domethënë në shkollën tonë, dhe kështu ka një problem, ka një varg të problemeve të ndryshme në shkollën tonë, po ne i përmendëm vetëm ato më kryesoret, të cilët presim ndonjë nga autoritetet zgjidhje sa më urgjente. Në fakt thuhet se është gjetur zgjidhje për dislokimin e paraleleve shqipe, por për këtë domethënë nuk ka asnjë siguri ende. Manipulohen vendimet të profesoreve shqiptar, vazhdojnë të jenë profesorët e njëjtë të cilët nuk e njohin gjuhën shqipe për lëndët praktike. Zhvendosen e nxënësve në hapësirat e shkollës 8 shtatori dhe mbylljen e dyerve të shkollës për nxënësit shqiptar, Trajanovski e quan shpifje. Për një gjë të tillë, sipas tij, nuk vendos drejtori. I mislim de kan ne taka. Mendoj se nuk është ashtu. Drejtori as që vendos se kush ku do të dislokohet. Domethënë, nuk ka pasur vendim për dislokim të një pjese të paraleleve të shkollës së mesme kimike Maria Kiri Sklodovska në hapësirat e shkollës 8 shtatori në autokomand. Mendoj se kjo është një shpifje, ndoshta është diskutuar, ndoshta është bisetuar, por nuk kemi të dhëna, duke marrë parasysh se edhe shërbimet tona ishin se dikush i ka ndaluar nxënësit të hyjnë në atë shkollë. Ndërkohë, ministri i Arsimit Abdulhakim Ademi dhe këshilltari i tij sot nuk than asnjë fjalë, edhe pse dy ditë më parë këshilltari Safet Neziri premtoi se do ta zgjidhnin problemin qatë ditë.